nuk doja. Dhe sikur, unë nuk doja. Gerta Gixhari bënte ça të deshte qejfi me ty, unë nuk doja, ti djalë respektoje. Në rregull, ja se, okej, e respektova se nuk putha. Jo, se respektoj fillove të thoshe, tani e ndrojqe. Nuk të putha. Po faktikisht, subkonscienca jote është pikërisht ajo që thotë që no, s'dua ta respektoj. Kjo është e vërteta. Kush, kush? Subkonscienca jote. Po mos i paça sytë e ballit, po të bëj be më vjen me vjell kur e thu këtë fjalë. Me gërditesh më nuk të shoh dot me sy ty, as femnën më të bukur në botë më thanë se s'më puthësh, sepse ta respektoj mendimin dhe kur thu ti një herë unë them 10 herë. Po ishe nis fjalës shumë bukur. Sepse je me mlu të vajzë. Atëherë është komplet e kundërta. Në rregull. Në rregull. Dhe prej asaj here. Në rregull kjo e imja. Në rregull kjo e imja. Jo e imja është në rregull. Kjo e imja. Sepse këto fjalë po ishe nis shumë bukur. Atëherë ke bërë tjetër për tjetër. Ke bërë tjetër për tjetër. Se po të thosha jo, edhe nuk e di po në qoftë se ke parë, do ta kesh parë videon shumë herë. Jam e sigurt që ke parë videon shumë herë se s'do kisha jo, shpik. S'është ajo po. E ke parë videon shumë herë, edhe ke parë. Edhe zemër ke parë që unë kur them jo, unë me mish e me shpirt, e me dhëmb e me thonj, luftoj që ajo fjala ime të ketë vend. Më uroj. Mirupafshim. A ke bën zemrën e mamit? Pse e then tani kot? A the jo? Ç'lidhje kishte kjo? Po ka lidhje pra, a the jo, tani betimin e ke thy. Më vjen, po më vjen betimin e ke thy. E di pse e thy, e di po. pse po e thyej, sepse të dua. Edhe më ke çuar aty tek ai betimi, më ke çuar shumë keq. Shumë keq. Edhe unë jam këtu brenda, unë Ja pra që çdo gjë lahet këtë tjerë, ja ti dole, ti dole ajo, ti dole ajo, ajo, ajo falsiteti. Do ta shpjegoj unë tani si më çove ti mua aty. Po unë të çoj sepse ta kthej të njëjtën gjë. Ça më kthen? Ta kthej atë që ke dashur me qitë keq, atë pastërtinë time, atë gallatën time, shakan time që dosha me të mbajt, mbaje tani ti. Ti ke ardhur tash që ke dalë ku me ditë si ke dalë. Jo aspak. Jo aspak s'po dal ama Zoti vetë është. Jo, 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 mirë. Sepse vetë betimin e